Por, me eliminimin e këtyre provave, me eliminimin e këtyre pretendimi, nuk ekziston edhe një vetë mes mira dëshmitarve të intervistuar nga prokuroria, të cilët do të pretendonin se kam parë Kadri Veselin të këtë bërë një gjë qoftë edhe pak sa të papërshtatshme në këtë çështje gjyqësore. Nuk ka asnjë dëshmitar që pretendoi se ka parë të pranishëm në çfarëdo lloj momenti kur të ku pretendohet se mund të bësh çfarëdo lloj krimi. Nuk ka asnjë provë që ai të ketë autorizuar apo të ketë nxitur ndonjëherë ndonjë krim apo ndonjë politikë kriminale, që ai të ketë marrë ndonjëherë në secilin si shef i zbulimit ndonjë raportim të ndonjë krimi të kryer, apo që ai të ketë luajtur ndonjëherë çfarëdo lloj roli në ngjarjet që kanë shuar në kryerjen e ndonjë krimi. Pra nuk ka asnjë provë për këto pika. Fare. Ashtu sikur se nuk ka asnjë provë që ai të mos ketë marrë hapa brenda objektit të mandatit që është dhënë atij për t'i parandaluar ndonjë krim apo për të ndëshuar personat e përgjegjshëm. Të gjitha këto mungojnë. Kjo vlen edhe për provat shkresore mbi të cilat mbështetet prokuroria. Nuk ka asnjë provë shkresore provuese që edhe të kishte lidhje me zotin Veseli, me një përjashtim të cilin do ta përmend pas pak, por nuk ka asnjë dokument të vetëm për gjithë provat që propozohen, pavarësisht nga mira dëshmitar që kanë intervistuar, sepse kanë pasur një mori dokumentesh dispozicion, që nga këto PDJ-ja, nga gjykimet e mëparshme apo nga proceset të tjera. Pra, nuk ka një dokument të vetëm në të gjithë provat e tyre që të mbaj, që të ketë pra në nëshkrimin e ti. Nuk ka asnjë provë që ai të këdë në një herë në një urdër me shkrim, apo që ofte edhe me gojë, dhe nuk ka asnjë provë që ai të këtë marë në një raport me shkrim, apo me gojë nga ndo kush. Qoftë kjo në lidhje me kolaboracionist, me informatat të brëndshme, apo do një gjë tjetër. Në shpinë e ti nuk është sekuestruar asnjë dokument. Pra, në kuptimin e plot të fjalës, do thosha, nuk ka asnjë provë shkresore lidhur me rolin e ti.